ëndra e saj ka qenë të marrë pjesë në një eveniment të madh muzikor. Ëndra ime po vjen realitet, se gjithmonë kam dashur që të marr pjesë në X Factor. Kur më thoi që X Factor do të mbrinte edhe në Shqipëri, do të merrte pjesë në audicione dhe vjen sot si fituese në bootcamp Maria Prifti nga Korça. O bësh gati për para konkurimit? Si do t'jetë dita sot? Sot shumë emocionuese është dita, dhe për arsyen që do zgjidhen shumë pak konkurrent, dhe gjithmonë gara ka shumë emocione, është ndryshe nga çdo konkurs tjetër. Faleminderit.